Apo pi s'ka ato të njere? Që di shumë mirë ku shkollët ke qpja, mora vesh? Uuu, shka i të folje, kol kur je kol më një vakë, se që ta është kol e pi s'ka sa dush. Ti zem bajlë dhe vakë. Unë e kom faqë se kom shki mocën me vakë, se odash me shki me vakë. Po që? Se kom bo? Se ki shki me vakë, që ta është jasë gajlë, se në mbanë kërë. Shka bo, o sa ba, shka. Ja, kësha mo. Shka atë po të qku e ka pu që herë ndjatër në majtë, shka ki? Shka si të borat? Kështë ka të lutë gjumë mja fetë. Allah, Allah. Oj, gru. Ha, bre, ha. Oj, shka pëta. Shka merë ma do të umërë, bjerë të pimë. Mërë vesh, hecë kom njëri lupën, hecë. Hecë e mosë më shtimë. Se më të shkue. Shkojnë edhe kënjën, bile. Kënjën, gru, kënjën. A mërë vesh? Qu? Me shku, po shkoj. A ma me kënu, as ta ki po. Kënjën, kënjën. Hecë. Kënjën, kënjën. Hecë, me shku, po shkoj. Për njëri lupën.